Zoti Ulqinaku, doja të të pyesja gjithashtu edhe në rast, për rastin e 71 vjeçarit, nuk ishte një qëndrim në fakt nga institucionet shtetërore. 71 vjeçari është ndar nga jeta në Tiranë dhe ka qenë me grip, jo me Covid, nëse mund ne e konfirmoni? Është identifikuar me grip, jo me Covid. Në Tiranë? Po, në Tiranë. Dhe më thënë, rasti ka vdekur në Tiranë, pa orësi se si tu është i përket qytetit Gjirokastër. Ka ardhur nga Gjirokastër në Tiranë, është hospitalizuar disa ditë dhe nuk është bërë mundur që të shpëtohet jeta. Diçka për këshill le themi për gjithë ata që janë shqetësuar ndoshta gjatë kësaj periudhe të vitit sot Ulqinaku. Pa diskutim që shqetësimi është i drejtë, është i pranueshëm. Duhet ta kthejmë në masa të marra, pra gjithmonë duhet të jemi të kujdesshëm, duhet të vaksinohemi, si me Covidin ashtu edhe me gripin, duhet të ruajmë distancën.